dhe rikandidimin duke qenë ti kryetari aktual, por mund të quhet edhe rikandidimi për herë të dytë pas një 3 vjeçari pushim. Dhe kërkon interpretim ndoshta nga po prapë në gjykatë e nivelit lart, siç është ajo gjykatës kushtetuese. Dhe ligjin ata jo më kote kanë vënë një, për mua ai ligj është që nuk duhet të rikandidoj as pas 3 vjetësh, sepse në fundit duhet të kuptojmë. Ne kemi të bëjmë me një prokurori të posaçme, e cila është ndoshta nuk ka një afat të përcaktuar, mos a lidhi me afatin 9 vjeçar të prokurorëve që kanë si për të qenë në atë prokurori, por në fundit do të vi dita që ajo prokurori duhet të shkresë, sepse është e posaçme, është ngritur posaçërisht për emergjencën që ndoshta Shqipëria kishte në raport me krimin, me korrupsionin, dhe nuk do të jetë e përhershme aty, dhe në qoftë se ecim me këtë mendim, atëherë secili nga ata mund të kandidojë dhe të jetë drejtuesi ose prokurorie pa u rizgjedhur dhe mjafton. Nuk kam pse të rikandidojnë ose të jetë një mundësi e dytë për secilin nga ata, sepse nuk është se është një prokurori e jurisdiksionit përgjithshëm që ti mund të kesh ambicie, ajo është sa ti të kesh mundësinë për të punuar dhe derisa të dalësh pension. Por meqense jemi tek emrat, kemi prej muajsh një procedurë tjetër të hapur për kreun e ri të Byros Kombëtare të Hetimit. Duhet ishte zgjedhur dhe zvendësuar zonja Hajnaj që i mbaroi mandati në krye të BK-s. Janë bërë disa shkallë testimesh, ka informacione nga mediat dhe gazetarët se disa prej kandidatëve potencial nuk e kanë kaluar dhe testin e së vërtetës, zyrtarisht nuk e dim, por historia ka mbetur dhe nuk kanë shkuar kandidatët në KLP për të votuar kreun e BK-s. Me sa di unë, 2 prej tyre kanë kaluar testin e të së vërtetës, është Gentian Ndori dhe Joni Keta. Po pra, dhe disa të tjerë nuk e kanë kaluar. Disa të tjerë nuk e kanë, po gjithsesi ligji nuk është se ka kush domosdoshëm testin e të vërtetës për nëse nuk kalohet atëherë ti digjesh. Është një nga pikët që ty të renditet në CV-n tënde për të aderuar dhe për të kandiduar, domethënë ose për të kalkuluar. Prandaj ata që nuk e kanë kaluar testin janë pjesë. Nuk është lajm që si ta kalosh si mos ta kalosh, sepse aty ka të bëjë dhe me shumë elemente të tjera që s'lidhen me të vërtetën apo me gënjeshtrën. Për mua më ka thënë edhe tjetër që drejtuesi i BK-s nuk është se jep impakt të fortë në publik ose ne që njohim ligjin, njohim dhe natyrën e punës së tij, është thjesht një drejtor i përgjithshëm i oficerëve të policisë gjyqësore. Se të thush që është drejtuesi federal i Byros Kombëtare të Hetimit, siç është ajo, siç është FBI-a në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tu kemi po pra vakum ligjor dhe ajo strukturë është boshe. Pra arsye sepse ka disa OPG me tagra plotësisht si OPG, pavarësisht se titullin e kanë oficerë të byros të Hetimit, ndoshta paguhen shumë herë më mirë se sa OPG të jurisdiksionit përgjithshëm ose sa një oficer i policisë gjyqësore në policinë e shtetit, por ai ka pikë presje të njëjtat atribute. Thjesht punon te prokuroria e posaçme. Pse e them këtë? E them këtë që është një kandidim vetëm për vete, për një person i cili do të ketë një CV. Nuk është se na intereson shumë që kush do të jetë drejtuesi i BK-s. Ne dim shumë mirë që të gjithë oficerët e BK-s punojnë direkt me prokurorin. Sepse siç është edhe ligji, drejtuesi i hetimit dhe i dosjeve është prokurori. Ai delegon veprimet e caktuara tek oficerët përkatës, të quajtur oficerë të Byros Kombëtare të Hetimit, por janë oficerë të policisë gjyqësore, dhe ata nuk kanë as edhe një detyrim që të raportojnë te shefi i tyre ose shefi i këtyre të jetë një organ vendimmarrës në raport me cilësinë e këtyre hetimeve, se në fundit ai mund të ketë dhe zero informacion. E qartë. Prandaj dhe interesin e kemi te zgjedhjet për kreun e SPAK-ut dhe ndoshta në ditët në vijim do të kemi mundësi të flasim edhe më shumë kur të dalin emrat. Dhe kreu SPAK-ut, po të bësh analizë të ligjit, nuk është se ka domethënie, sepse ne dim shumë mirë me ndryshimet ligjore, në 2017 prokurori është komplet i pavarur. Si ai i SPAK-ut, si ai i prokurorisë jurisdiksionit përgjithshëm. Po ndoshta natyra e prokurorëve e kanë vetë tiu që shikojnë çik na shefi. Ndoshta kjo është, nuk është se secili prokuror aty është drejtues prokurorie. E vërtet. Avokat Memina, të falenderoj që ishe pjesë e ditarit të Pasdites, do të kemi mundësi të flasim më gjatë në ditët në vijim. Faleminderit për ftesën.